Këtë një përsi një bisedë, pyetën juve dëgjuat, pak më parë, është pra për Sokol Bacin. Dikush më i me thanë, por janë dokumentet të vërteta që kjo kanë ndodhur mes. Thashti, Turku, kur ishte vetëm me 1.000 ushtarë për rreth, kur 50.000 ushtarë të tjerë të erdhen qenë nga Turqia, nga viset e Kosovës, nga viset e Shqipëris, erdhen dhe u përqendruen për skaj kufinit, kjo e tralltoi besën që e kishte dhënë. I pabes ka qenë gjithmonë, edhe për sëri vjen e i zapton që gjitha malet edhe merë deqiqe, merë gjitha ato i fut në sundimin e saj. Këto janë, do me thanë, të vërtetat sa i përket kësaj. Sa zgjatja dhe kryengritja një muaj ditë u dasht me bëhë përsëri paqen që në nëshkruan në Podgoricë në Qershor të vitit të 1911. Pra, kur thot Mise Durhami, thot shkuame në Podgoricë, thot dhe gjetën parinë e grudës në krye me prezidentin e tyne Sokol Bacin, të gjithë u qunë në kam dhe me prunë, me vunë në krahun e ti të djathtë. Atër thot ka i mekani, po qonë dhe po lexon urnat që i kishte. Fjallën kryesore të fiseve e kishte Sokol Baci, thot. Ku është, thot, garancia Evropës? Where is the European warranty, thot? Ne do të pranojmë asgjë pa garancitë Evropës, gjë që dhe krali e pranon. Atëherë, kajmekani i dhënuam kthehet se ka ka ardhë. Qa bënë, thot, tash Turku, merë ekspeditën tjetër, organizon, ku, me qenë se prek pasha, atë u bë pash në mirë ditë, dhe influenca e ti ndikon që prej Turkut të qojnë Marka Gjonin e Mirditës dhe Ljubiç Bumçin që ishte zavenci i peshku të Shkodrës së Reqi. Dhe u thot, ju jeni, thot ata, thot që mund të mi boni malësort me prenua paqen e Bukovicës. Ljubiç Bumçin si patriot e konsideron të Mise Durhami, thot, po si muim, thot, ne, thot, me reaguan këtë kur gjithë kanë dështua, thot, dhe tani. Po aty ne u duhet se ishin në urnin e Turkut, ata jetonin në Turkun dhe mërin në Podgoricë. Bëhet e njëjta gjë, shkon për mbi këtë se fjalën kryesore e kishte në Sokol Baci, thot. Ku e kemi, thot, garancin, thot, të Evropës? Po, thot, si garanci, thot, keni, thot, u peshkun tuaj, thot. A më kuptan? Dhe pra, thot, ja, kur është për këtë, thot, për politikën dhe çështjen tonë, na e njofim si u peshk. Po kur është për politikën dhe troje tonë, se njofim ate, as njofim papën e Romës, as sultanin tuaj bashkë me te. Kështu ishte përgjegjja atyre që e bën kajmekanit. Atëherë për sëri i dhënuam, thot, kthehet ka ka ardhë. Qa bën, thot, Turku? Tash bën në ekspeditën tjetër, gjithë po i dështojnë. Ky 60.000 ushtarë turë që i kishte për skaj kufinit, tash i drejtohet malit të zi, thot, ti, thot, i ajo, thot, që të mund mi bën shmalësort me prenu paqen e Bukovicës. Ose të fillova luftën që e kemi i krasë. Pashti, ti po i mban me ushqim, veshmatje, po i furnizon me të gjitha, edhe po i mban gjallë, ti mund me mi bë. Tash këtu fillon tradhtia e kralit kundra malësorvet. Edhe, tash u thot, edhe pa garancitë Evropës duhet me prenue paqen e Bukovicës. Sokol Baci, bile thot Vukotiqi, pret thot përgjegjen e ti, thot, në vesh, thot, me një herflet me Sokolin, por thot, a gjetejdet Sokoli jo, i dhënum Sokoli, thot, jo, unë nuk ja përgjegje pa u konsultue me malsinë e madhe. Qohet, thot, atëherë Sokol Baci dhe konsultohen me malsinë e madhe dhe vinë në përfundim që mos me e prenua edhe pse, thot, krali i malizi. Atëherë krali i lënohet, thot, unë, thot, po bëj, thot, ketë për ju e ju si e një njënjë, thot, me e bëhë kaq. Sokoli kërkon vetë, thot, a ka mundësi, thot, që pala jonë prate merët vesh drejt për drejt me palen turke në Podgoricë. Gjën që krali thot po. Atër thot qohet, Sokol Baci, Don Preqi, Kastratit dhe Old de Gjënluli shkojnë para konsulit turk të thanë do not betrayed us, që mos në traltoni me zëtë nalë, thot, frigova se po ndonë në një gjë, po nuk ndodhi asisen. Malësor të shkret, u ndanë me një janë, tu qaj halin, se te kishim disë, kishim fjithua kërën gritjen, se kishim bote gjitha këto, na ke premtua këtë, ne nuk jemi fmima me marë, lojna me ne e gjitha këto gjënët, edhe u danë një janë të
të dëshpruam në kuptimin e fjalës. Unë thot me kolë sokolin shkome, thot me pi kafe në hotel. Sa kem him rapa, në ka ardhu koti që pas. Edhe më është drejtu, thot, në God's name, thot, you are the one, thot, who can make my sort except peace treaty of Bukovisa. Pra do thot, ne mën të zotit, thot, ju jeni ata që mund të boni malsin me prënu paqen e Bukovicës. Unë e koli shqyqojmë njëni tjetën si për habi, dhe ju ktheva aty për aty dhe i thash jo, se deri dje u ke thanë malsorve që pa garancit e Evropës nuk do të ndodhi kjo, e sot po ndodh që unë se kuptoja se qëfar do të thot premje beset. Dhe me thanë pra, këtu fidhën ajo premje e beses. Bukoti që i kthejte, thot, s'kan qajre, thot, në që ose nuk e prenojnë, thot, deri në ora 12, ne do t'i qarmatosim malsoret, thot, një. Ne, thot, do t'a ndërprejmë spitalin, 3, 6.000 pusht që janë plan për t'u dhënë kredgjitës dhe nuk do t'u jepen, dhe 4 të gjithë do t'i kthejmë për te i kufinit. Mise ditur amë, thot, kjo kishte me qenë, thot, falemin tim, i mën, thot, për shkretet malsor, një, thot, a i dorzojnë armët pa gjakderdhje, jo, si duen të smundit pa spital, 3, si zhvidhohet kryengritja pa armë, dhe 4, Turkey is a Turkey, pa bes, që do t'i priste në qaf. Bile, thot, mudrejtun, thot, malsorët të shkret dhe thonin, kodaj, thot, e gjeti zonja mis Edirham, thot, nesër kthesht në Angli, pa t'hyfer në kam, kurse ne, po u kthujem në malsi, në pre turku, me are, me farë. Dhe me thamë, pra, atëherë u përgjegja dhe unë, nëse do të ndodhi kjo edhe unë do vi me ju, am gupton, bile atë këtu fletë edhe për Marashucin e Hotit, që thot, tashnë e quat doktor Marashuci, thot, që mund thot të bëjmë thot vesh me e pash Shqipërinë e lirë, dhe me thamë, këtë kuptimin e fjallës ja kishtë e thënë, e bile kur me vetë unë e njeva se Marashuci, thot, kishte vdek, thot, mudhim të aqsa s'ka, por nga një herë, thot, ma mirë me vdek e me shku se me pasi që a bëhen bi popullin e vetë. Të me tha, kjo ishte e gjë. Unë kërkova që ka mundësime në dha afat matë më, thot, mi se dorham për me mujtë me regudhuket, se ata deri në ora 12, po që së bëhen këtë do bëhen një gjakderdhe në Podgoricë. Atëherë ishin Sereqi edhe të gjithë, atëherë Luiz Bumçi, komiteti dhe gjithë punuan në atë aspekt që erdhën në përfundim që duhet të nënshkruhet paqja me Turkun dhe kapitulimi, dhe me thanë me Turkun, pra dështimi i gjitha saj që u ishte bërë. Duelen me përfundimin e saj, thot, u këthyen, thot, shqiptarë, thot, në vendlindje, nuk u ndodhi asnjë gjë, kishin të drejtë me mbajtë edhe armët. Mbeti Podgorica, thot, shpras, thot, pa malësor të shkret. Ne, thot, në kolin, thot, arritëm, thot, për t'ua shpërnda, thot, 6.000 pushk të gjitha për t'ua dhanë malësorët në malësit të madhe, edhe kështu përfundon e gjithë kjo rekudhi. Zoti Veza, një pyetje kam për Sokol Bacin. A ka qenë pjesë marrës me ushtrinë malazeze në luftën e Shkodrës? Ai ka qenë deri në Koplik, kanë shkuar si të gjithë, kur kanë shkuar se nuk ka qenë Matej. Vetëm deri në Koplik. Këto janë... Çka ndodhur? Pse u kthyej? Pse u kthyej, se atëherë panë qëllimin e malit të zi, se çfarë ka për qëllim për të bërë. Në të vërtet, malësorët, kur kanë pas fillimin e kryengritjes, ata donin me marrë Shkodrën, se Shkodra ishte e sunduar për 500 vjet në Turkun. Në Shkodrë mbizotnonin turqit akoma, që vitin 1478 në deri atëherë kanë qenë turqit. Dhe çfarë thonë, një thashet e thamet se Turku po bën këtë e këtë, ajo bën të për shpetu vetën se si interesonte, e u diftu se çfarë mirësijet i dojshin shqiptarizmit. Turku s'ka urrejt as Serbin, as Grekun, as Bulgarin, sa e ka urrejt Shqiptarin. Pismilet Arnaut vetëm Shqiptarin e quen, dhe hajdeshti tartu që zoi ja ta shduk fare nga harta geografike. Edhe një gjithë të talidh dhe atë
Sami Frashin e veprën e tij, Shqipëria, çfarë ka qenë, ç'është dhe çfarë do bëhet, e përshkruan mirë fare edhe pse. Un kam lexuar librin e Sami Frashurit, nuk dakordohem në një mënyrë kur thotë ne nuk jemi sirinian, as sirinian, por jemi turq dhe bir turkur. Po këtë veprën Shqipëria, çfarë ka qenë, ç'është dhe bëhet, duke se është futur nga patriotët tjerë shqiptarë që ishin të Bukureshtit dhe Naimi për ta shqiptarizuar, ashtu si e shofun në analizimin tim personal, për të shqiptarizuar, ja thot këte. E aju qonte letrat pjesmarsve të lidhe si Prizrenit, sa aja fillon me fjallë turke, i gjeti qifligaret dhe pashadaret ma të mdhej, që nga Bosnia dhe Shqipria, si kurse ishin Ali Pasgushia, Ilias Pasqoku, Dibres, Mer Prizreni, Abdulbej Frashri, të tjere, të tjere. Edhe, u a qonte tash letrat, Samiu, supozojmë nga e vebë, thot. Mjaft ma, thot ju, që në emën të turku të luftoni fqinjet, por qoni edhe ju kërkoni të drejt atë si kërkojnë fqinjet, sepse turku nuk i do një gjë të mirë Shqipëris, nuk do të shof një Shqipëri të unifikuar, të pashkuar, thot. A ju do thot edhe djavit ja jenë ma part, ja jep ma part, thot. Andaj, qoni edhe ju kërkoni të drejt atë si kërkojnë fqinjet dhe mbani e pushkën plot. Si ishte kjo këtë social? Këj thoshte Sami Frashri, nga vepra e ti. E pranaj, kur u pas e këta, mas lidhjes e Prizrenit po ndohë kjo, se ishin të bindur se turkun e kanë në vetë, për vetën, po e ndodhe kundra, turku bënd të pazaraqe me serbo-malazezet, me grekrit për të coptuar Shqiprin, atëherë kure panë se po duen me udatruje shqiptare, del rinia kosovare me parula në altë malni, thonë portës e lartë, ne me ju, ju që bëni mbi ne, ju në gjithë inteligencën tonë po në quani vazal dhe kaur ateist, pras në kam bejt gjë tjetër, por edhe ne krahas me këta të ju luftojmë, kur me veta mija Kosovar i qetë në për bajoneta dhe në për handi që tu i vratu i pre, apo më këptan, për t'i friksue që të ndigjojnë turgun se qëfar ka për plan për t'ja dhënë troje shqiptare fqinjëvet. Atëherë është edhe kanga që e këndojnë, sef kosharja i pari fisit hjet pas ka maja lisi. Thot, hjem pas ka vëdhezrit e mi, po jap shpirtin për Shqipëri. Pra, këtë mbajtën 3 ditë varun në Konop me friksu e Kosovare. Atër me vrasjen e pashajt në Gjakove të gjitha, do me than, edhe lidhja Prizrenit ndryshon. Se në një prej pikave të lidhjes Prizrenit, thot, në këtë mund marrin pjesët edhe katolikët latin, thot, por ata që do të atratojnë, do t'jatpin përgjësi para islamit. Merë me mendë se qëfar për masa është ka patur. Edhe kjo ndron për masat e tyre, kur Abdulbej Frashi e të tjetë hapen në për Shqipëri, deri në Tepel, në Thangjiro ka se të pele me hap degët e lidhjes e Prizrenit, edhe djega e lidhjes e Shkodës që thasht ka të bojme së Malmantini, kur edhe Malsi u bashkuan malësorët të besimeve të islame dhe të kristianizmi të bëhen një për të mbrojt gjitho plam të tokës shqiptare. Am guton, për të mbrojt, dhe me dhe pra, derin pikën e funit të gjakut. Dhe me dhe pra, këtu ishte ajo që para arsit e mi kanë qenë pjestari gjithë kësa ndodhije lidhe se Prizrenit për me formua një Shqipëri 4 vilajetes, një Shqipëri që e kërkon të gjithë Evropa. Shikosë në ruar, e ndërpesim bisedën, publicitetet do të kthehemi përsëri në bisedë me zotin Gjetoj Vejzaj.